Prej kohësh në rrjetet sociale, ku është dhe mjaft e ndjekur, shohim që Greta Duma po distancon gjithmonë më shumë temat politike, fushatat dhe thirrjen e ndjekësve drejt partisë së saj. E gjithë kjo duket se nuk është rastësishme, pasi së fundmi është raportuar se Greta Duma do të lërë mandatin e deputetes për të futur televizionit dhe moderimit. Bëhet fjalë që do të nisë një emision të saj. Gaburimet e sigurta bëhet me dije se emisioni do të jetë dy herë në javë, të hënë dhe të enjte. Duma ndërkohë ka hapur dhe një akademi e cila mban emrin G Academy. Me Duma drejtuese e emisionit tashmë bëhen 5 zëdhënës të Berishës që drejtojnë emisione.